Donald Veshaj vazhdon të jetë një ndër personazhet më të komentuar të showbizit dhe pas përfundimit të Big Brother VIP Albania. Trekëndshi shumë përfolur me Borën dhe Beatrix, vazhdon të jetë tema më e komentuar e momentit për të cilën fansat e ndarë në grupe, vazhdojnë të bëjnë debat. Pas daljes nga shtëpia e reality show, Donald zgjodhi Borën, duke hedhur pas krave gjithçka që kishte ndodhur mes tij dhe Trixës në lojë. Pas daljes nga shtëpia, ai dedikoi Borës edhe këngë, në fakt nuk përmendi emra, por çdo detaj në këngë lindet të kuptohej se i dedikohej asaj. Shumë shpejt po vjen ditë lindja e tij, më 1 shtator, dhe Donaldi ka përgatitur një surprizë për të gjithë fansat. Një balad do të vi shumë shpejt, ndërsa fansat të bën kurios të mësojnë sa më parë se për çfarë flet. Hesht, do të titullohet balada e tij e re, siç ka treguar vetë Donaldi. Emri i aktorit bëri sërish dje xhiron e mediave pas një veprimi të Borës i cili nxiti thumba ndaj Beatrix. Bora nuk e dinte që TikTok i tregon të përdëruesve kur dikush ruan videot e tyre në listën e të preferuarve. Kështu, Bora ruajti një video të Donaldit me Trixën. Ndjekësi janë dorë sekretin dhe pjesa tjetër është historia.